mëngjesin e sotëm nuk ka mbritur asnjë traget në port, pra asnjë pasager që mund mbrinte nga Italia në portin e Vlorës. Këtu është pothuajse qetësi në portin e Vlorës, nëse mund të themi me pak fjalë, ose nëse mund të përmbledhim situatën, është qetësi, janë vetëm kamionat të cilat ndodhen në port. Dhe në një komunikim që kemi patur me autoritetet portuale në Vlorë, na është thënë që do të pritet një informacion tjetër nga Italia për shkak se gjithë zona, pra gjithë Italia mbrëmjedisht me shpallur zonë kuqe në bazë të një vendimi të marrë nga kryeministri italian, dhe nëse do të ketë lëvizje, do të bëhet vetëm për kamionat dhe jo për pasagerët. Pra, pasagerët në drejtim të Italisë nuk do të shkojnë, por vetëm kamiona, dhe gjithmonë kjo nëse do të ketë një informacion nga Italia. Për momentin gjithçka është e pezulluar dhe pritet në orët e vijim për të përcaktuar nëse do të lëvizit, nëse tragedi do të niset apo jo drejt Italisë, por vetëm me kamiona dhe jo me pasagerë. Ndërkohë, Elton, ne flasim pak për situatën në qytetin e Vlorës, është një qytet kaq i njohur për lidhjet e shumta dhe të ngushta me Italinë. Si po e përjetojnë qytetarët e Vlorës faktin që nuk do duhet të udhëtojnë më drejt të afërmve të tyre dhe anasjelltës? Dhe nga ana tjetër, a ka patur panik pasi në Tiranë është folur për blerjet të tepruara dhe të jashtëzakonshme nëpër supermarkete apo për blerjen e vitaminave C, maskave dhe dezinfektantëve? A verifikohet e njëjta situatë edhe në Vlorë? Atëherë, nëse i referohemi faktit që ka pasur pezullim apo mos largim të pasagerëve të cilët pritëshin ndryshëshin drejt Italisë, ne kemi përcjell ditën e djeshme ata personat të cilët pritëshin të imbarkoheshin traget dhe që ishin gati me autobusat e linjës, por pas janë kthyer pas dhe ndoshta në një farë mënyrë kanë mbetur disi të zgjënjur pasi u ka ardhur përgjigje negative për mos u nisur drejt Italisë në momentet e fundit kur pritëshin të imbarkoheshin në traget. Megjithatë, kjo ishte një mas paraprake e marë për të edhe për vetë faktin se situata në Itali paraqitet problematike. Ndërkohë, përsa i përket situatës në qytetin e Vlorës, mund të themi që mbrëmjen e djeshme mund të ketë pasur më tepër shqetësim se sa panik apo frikë. Kjo edhe për vetë faktin se të faktën dhe në këto momente në Vlorë nuk kemi ndonjë rast të konfirmuar apo të dyshuar me koronavirus, qoftë edhe nga ata persona cilët kanë hyrë për mes portit të Vlorës nga Italia në ditët e më parshme. Naturisht ka shqetësim të qytetarës, sepse jemi në një situatë të tilë kur edhe në Shqipëri tashmë kemi rastet e para të evidentuara dhe të konfirmuara, si që janë sot për shumë të zyrtarizuara 6 rastet, dhe normalisht kjo shton edhe më tepër shqetësimin e qytetarëve të Vlorës. Por nuk është sepse ka pasur në një dyndje të madhe në supermarkete, naturisht, në një informacion që kam pasur mbrëmje djeshme, ka patur më tepër interesin të qytetarëve për të blerë në për supermarkete, pra për të marrë më tepër produkte, por jo dyndje për të izbrazur supermarkete apo për patur malla në banesat e tyre për një kohë të gjatë nëse do të duhet të qëndrojnë në karantinë. Është më tepër një shqetësim tek qytetarët e Vlorës se sa nëse mund të themi frikë apo panik i madh. Natyrisht shqetësimi qëndron për vetë faktin sepse jemi në një situatë problematike, Vlora është shumë afër Italisë dhe nëse do të ketë lëvizje edhe të pasagerëve nga porti Vlorës në drejtim të Italisë apo nga Italia në drejtim të Vlorës, kjo përbën padyshim shqetësim, pavarësisht se thuhet që deri në këtë moment nga porti Vlorës nuk ka patur asnjë rast të dyshuar apo të konfirmuar me koronavirus.